Ky burr i moshuar në fshatin Blinisht të Mirditës mban mbi supe 100 vite jetë. Preng Gjin Doda festoi datën e lindjes në kullën e tij shekullore, ku priti urimet e familjarëve, miqve dhe të të afërmve. 100 vjeçari tregon se është rritur jetim nga nëna e ka kaluar një jetë të vështirë pasi në mungesë të shkollës dhe zanatit ishte i detyruar të bënte punë krahu. Unë jam Preng Gjin Doda, prej Blinishtit. Jetën, rrejt në përkohej. Po, kim punë, punë shteti, punë shteti, punëtor. Po, me traktin, me geologjin, me nërtimin, me rezervën. E kam përkohë jetën me, në fund, 13 vjetë me traktin, me në shefe pen. Po, edhe në pension kam dalë me në shefe pen. Po, punëtor kërajt, dajnë, i pa shkollë, i pa dhe notë, këshëm qëtër, vështë qatë dhe notë hamalojku, këm pasë, nonëm dishë, më la 12 vjeshë, e në babaj më rëtu 4-4 ta, nona e me, na e dishë në 35. I moshuari është babaj i 7 fëmijëve dhe ka 20 nipa e mbesa, si dhe 5 stërnipa dhe stërmbesa. A ju prek edhe nga virusi COVID-19, por e kaloi me sukses dhe pavarësisht moshës, thotë se ndihet i fort. Harrua, jam harrua, shekull jam, mora një shekull, orë takë një kanë dekë, ta 10-15 djetë. E u konë thonë, jam i harrua, po këta për hirë respekti, nërin e vetë, e rathana dhe kështënore, mistore, e gjokën e shnesë, kanë thonë, do të bajmë një takim, një drekë, një darë, për të afërmjet e gjokën. Mban mend kohën e zogut e të gjitha qeverisjet që ka kaluar Shqipëria prej asaj kohe, ndërsa demokracia nuk ka lënë as pak shije të mirë tek ky i moshuar. I merë ai për veti. Ta demokracia rroft, po, rroft demokracia, në mujt me maj, me drejt popullin, rroft demokracia. E socialistja, a i shje ma merë, drejton popullin ma merë, a i jetor. Kush drejton popullin ma, kush e ka popullin me veti, ai ka drejtën e ka përrinin me veti, kush e ka shumëshën me veti. Ta drejtojnë popullin me drejtësi, me shoqni, me respekt, e mosket, me lufta klasa e ka thru popullin. Ky burri motshëm mirditor mund të konsiderohet pa frikë si simboli i jetëgjatësisë në Shqipëri, ku pavarësisht vuajtjeve dhe vështirësive, vijon të qëndrojë fort pranë familjes së tij të madhe.